Qytetarët e cilët largohen për të paktën 3 muaj nga qyteti Korçës duhet që të lajmërojnë ujësjellësin për të ndërprerë përkohësisht furnizimin me ujë, duke e rilidhur sërish kontratën në momentin që ata do të kthehen në banesat e tyre. Ka qenë ky një apel i kryer nga ana autoriteteve të shoqërisë ujësjellës kanalizimeve në Korçë, me qëllim shmangjen e problematikave që mund hasen në periudhën kur qytetarët nuk ndodhen në banesat e tyre. Sipas Ina Costa, specialiste marrëdhënieve me publikun, nuk kanë qenë të pakta rastet kur janë hasur defekte apo çarje tubacionesh në banesat e qytetarëve, të cilët kanë qenë të larguar jashtë shtetit dhe punonjësit e ujësjellësit e kanë pasur të pamundur për të hyrë dhe për të riparuar defektet. Një gjë e tillë ka rezultuar më pas edhe në mbifaturim për qytetarin për shkak të sasisë së ujit të shkuar dëm. Ne kemi nxjerr gjithashtu një thirrje për gjithë qytetarët që largohen për të paktën 3 muaj nga qyteti Korçës, të lajmërojnë pra ujësjellës kanalizimit Korçë për ndërprerje të lidhjes së furnizimit me ujë dhe më pas për një rilidhje të kontratës në momentin që ata kërkojnë të vinë. Kjo bëhet për qëllimin kryesor për të shmangur të gjitha defektet e mundshme dhe si rezultat për të shmangur të gjitha problematikat që mund të vijojnë si pasojë e kësaj kontrate të hapur në momentin që ata nuk janë këtu. Kemi hasur problematika sepse banesat e tyre janë të mbyllura në momentin që ata kanë pasur një defekt me ujin e pishëm, nuk kemi mundur dot që të shkojmë te banesat e tyre dhe t'i rregullojmë apo t'i riparojmë këto defekte dhe si rezultat kanë pasur edhe raste të mbifaturimeve. Shoqëria ujësjellës kanalizime Korçë gjithkohës në shërbim të qytetarëve për t'u ofruar atyre ujë cilësor, për të shmangur çdo defekt të mundshëm me ujin e pishëm, si dhe për t'i ndërgjegjësuar mbi rëndësinë e mos shpërdorimit të ujit.